Isha pa punë unë. Ëh? U lodha. Thash, të merrja ca ditë pushime se vdiqëm. Po pra, leje të zakonshme. Po, a ku shkove? Po, thash të veja në Spanjë. Oh, sa mirë. Shkove në Spanjë, domethënë, ë? Jo. Shumë larg, ore. Më mirë këtu afër në Ballkan, në Turqi për shembull. Ë, shkove në Turqi, domethënë. Jo. Ore, ç'të bëja në Turqi? Në Turqi vetëm turq ka. Po ku shkove mo? Më mirë thash në Kroaci. Oh, sa mirë, Kroaci është bukur, kam qenë dhe unë, është shumë bukur. E fiks. Shkove domethënë. Jo. Ore, unë jam me këtë. Hë. Me kë je ti? Ore, Me kë je ti, hë?